Zoti Mehmeti, parashikimet e Bankës Botërore flasin për një rritje ekonomike gjatë këtij viti prej 4% në Kosovë. A është kjo mjaftueshme për të ulur nivelin e papunësisë në Kosovë? Nëse shohim deficitin e lartë tregtar që ka ndikuar negativisht që shënon thellimet më të qeshur me dhonat që kemi të fundit dispozicion, po flasim me dhonat korrikut vitit 2019 kemi një rritje të deficitit tregtar për 3.8%. Po edhe në vitin 2018 është një prej faktorëve që ka ndikuar negativisht në rritjen ekonomike në Kosovë dhe po ashtu edhe papunësia e lartë që është një prej atyre faktorëve që ka ndikuar negativisht në rritjen ekonomike në Kosovë për vitin 2018 dhe vazhdon të jetë sfidë dhe ndikoj negativisht në rritjen ekonomike në Kosovë. Prandaj është një rritje për mu vlerësu rritje prej 4%, është nëse krahasojmë me vendet e rajonit është më e larta si rritje ekonomike, por nuk është e mjaftueshme për të adresuar sfidat që i ka Kosova, që në këtë rast është deficiti i lartë tregtar dhe papunësia. Për të marrë konsiderat këto dy sfida që i përmendëm më lartë, nevojitet që të kemi një rritje ekonomike parafërsisht 6-7%, që nuk është vështirë që të arrijet kjo shifër. Po banka juaj ka vlerësuar se për vitin 2018 vlera e importeve ishte mbi 3 miliarde euro, kurse eksporte 350 milion euro. A është shqetësuese një disbalancë e tillë? Unë po flas me qenë se dhonat që i përmend ju janë faktike dhe nuk do t'i përmendim ti përsëris pras, me qenë se kemi edhe dhonat e rifreskuara që janë të korrikut 2019-s. Ngjajshëm vazhdon. Kemi një, po flas për dhonat e vitit 2019, gjithsesi të korrikut vitit 2019 kemi një vlera eksporte fshënë në dekorat 250 milion euro, ose me një rritje vjetore prej 9.8%. Në tjetër, importet shënojnë 2.25 miliard euro, ose me një rritje vjetore prej 4.4%, që në total kemi një thellim të deficitit tregtar prej 3.8%, që edhe njerë po thomë ndikon negativisht në rritjen ekonomike në Kosovë. Zoti Mehmeti, organizata si Fondi Monetar Ndërkombëtar ka tërhequr vërejtjen vazhdimisht për trysnin që po ushtrohet nga skema sociale mbi buxhetin e Kosovës. Si po përballeni me këtë situatë? Jo, dini si Banka Qendrore, si guvernator ne jemi këshilltar të qeverisë Kosovës dhe vazhdimisht këshilla jonë edhe për qeverinë të kaluar edhe qeverinë e ardhshme është që të jetë kujdesshëm në menaxhimin e skemës sociale, marr parasysh se këto krijojnë shpenzime afatgjata, të cilat më pastaj do të jenë edhe barë afatgjatë për buxhetin e Kosovës. Prandaj këshilla jonë është që të kemi një menaxhim më të mirë adekuat të këtyre skemave sociale, edhe njëherë po them marr parasysh faktin që krijojnë shpenzime afatgjata. Sipas vlerësimeve që i keni bërë edhe ju, borxhi i përgjithshëm publik i Kosovës është mbi 1 miliard euro. A është i përballueshëm për Kosovën një shkallë e tillë? Borxhi publik ka rrit dikon rreth 1 miliard euro, është dikon nëse shohim raport me GDP-n, është rreth 7.8% të GDP-s, është mjaftuar nëse krahasojmë me vendet e rajonit dhe me atë që lejon ligji, se ligji lejon që deri në masën 40% në raport me GDP-n të jetë borxhi publik. Ka hapësirë ende që të rritet borxhi publik, nuk është shqetësues, është një nivel shumë të ulët borxhi publik, po ajo që është më rëndësi të potencoj është që fakti që borxhi publik duhet dihet për çka merret dhe për çka me gjithmonë merret me qëllim që të ketë vlerë të shtuame. Kritikët thonë se shkalla e lartë e korrupsionit në vendin tuaj është bërë pengesë për ardhjen e investimeve të huaja të qëndrueshme. A ndani edhe ju këtë mendim? Nëse i shohim prapë i referohem atë dhonat e fundit që kemi të korrikut 2019, investimet e huaja direkte kanë shënuar rritje dikon rreth 23.8% dhe pritet janë që të kemi rritje të më të tjeshëm të investimeve të huaja në Kosovë, nëse shohim sektorin bankar. Por sa janë të qëndrueshme këto investime të huaja? Sa janë të qëndrueshme dhe sa kanë krijuar mundësi për hapje të vendeve të reja të punës? Po flas për sektorin financiar. Është një prej sektorëve që konsiderohet dhe është historia e suksesit për investimet e huaja. Nëse flasim vetëm për sektorin bankar, prej 10 banka që i kemi në Kosovë, 8 banka janë banka me kapital të huaj dhe që i përbën dikon rreth 90% të asetëve të total sektorit bankar. Prandaj edhe ngjajshëm e kemi edhe të sektorit tjerë, të sektorit sigurim, të institucionit mikrofinanciare, të institucionit financiare jo bankare e kështu me radhë. Prandaj kjo lën me kuptuar që ne kemi edhe në vazhdimsi kërkesa për investitorëve të huaj që të jenë aktor në tregun e financiar në Kosovë dhe janë investime të qëndrueshme. Zotri Mehmeti, çfarë ndikimi kanë patur në ekonominë e Kosovës tarifat 100% ndaj mallrave serbe?
Nëse shohim inflacionin, po flas me korrikun e vitit 2019, ka një rritje dikon rreth arrin inflacionit 3.1%. Është shumë i lartë nëse krahasojmë me një vit më herët që ka qenë 0.6%. Këtu ka ndikuar që të kemi rritje të indeksit çmimeve dhe nga importet që shënon dikon rreth 3.9%. Mirëpo gjithmonë do të kemi parasysh faktin që ka ndikuar edhe aplikimi i taksës në rritjen e inflacionit në Kosovë. Muajin e ardhshëm, Banka Qendrore e Kosovës shënon 20 vjetorin e punës së saj. Cila është situata e sektorit financiar dhe bankar të Kosovës në këtë përvjetor? Ne kemi organizuar një konferencë ndërkombëtare ku do të marrin pjesë përfaqësuesit të gjitha institucioneve ndërkombëtare. Ne kemi bënë një studim lidhur me qeverisën korporative, banka komerciale në dekadën e fundit, të cilat gjetje të këtij studimi ose është një studim i llojit vet i parë në region që është bërë, do të shpalosur gjatë konferencës. Po ashtu kemi kriju një databazë të dhënave historike për vitet e fundit që lidhen me zhvillimet e qeverisës korporative dhe do jetë në dispozicion kjo databazë të dhënave dhe për bankat qendrore të rajonit. Me pastaj presim që gjatë konferencës të nënshkruat një marrëveshje shumë palëshe mes Bankës Qendrore të Kosovës dhe Bankës Qendrore të Rajonit, sa i përket indikatorëve 20 vjetore, gjatë këtij 20 vjetore ne kemi arritje të shumta. Nëse flasim për sektorin financiar karakterizuar, kemi një sektor financiar shumë stabil. Nëse shohim sektorin bankar, baza vjetore po flas ka një arritje prej 10.4% të kredive, arritje të depozitave 11.6%. Nuk është kjo që po themi ne vetëm ne, po janë edhe vlerësimet që i bën Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe institucione të tjera kredibile për këtë çështje. Zotër Mehmeti, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit, ishte kënaqësi, faleminderit shumë.